Se de poterle de seanță sușcană, de să vizi și am dat șoveria per îndrușire e disa lingere që kanë përnë në forcën sigurisë të Kosovës. Këtu e në dy qështje të ndara, Lidha Demokratike e Kosovës do të votoj për forcat armatorës nga Republikës të Kosovës do të dëmët. Është në interes vendit kjo, kjo transformim, por ajo që është e sigurt, LDK nuk do të votoj nësë një rëthon për vendit e rezervuara. Për ne janë dy qështje të ndryshme dhe nëse ka kushzim natyrës tilë, unë e bëjë shumë qartë që ndimin LDK-s, ne nuk do të votojmë për vendet. Për vazhdimin e vendeve gjithsesh mandatet të rezervuara. Nuk mund ta planojmë si po planohet shpesh herë duke kushtimi që po vjen nga deputetët e komunitetit serb në mënyrë kaq të lehtë. Për aleancën 2 ose 3 deputet serb më shumë legislaturën e ardhshme janë çmimi pranueshëm për transformimin e forcës së sigurisë të forcës armatosur. Për disa subjekte politike kjo çmim tepër i madh. Edhe unë mendoj se nuk e kanë kalkuluar çmimin mirë. Dhënë, kur thonë na jemi për forcë të armatosur, por nuk jemi për tri ullë se ma shumë, kokë do një vetë se që avodojnë. Qëfar problemi do tjetë, po t'jenë tre deputet sërbë të minoritetit ma shumë, apo ma pak? Por ne përfitojmë shumë ma shumë, se përfitojmë forcën e armatosur të Kosovës. Dhe për rrishim shkollën e sigurisë, se vendit tonë, të qëjetarëve tonë, të shtetit tonë, dhe kjo është sukses shumë i madhë.